Dhe dashur miqë, rikthyem tani për të ju sjellur këtë histori frymëzuese dhe motivuese do thoja me Denis Smithi, i cili na vjen nga Tirana dhe që ka bërë të pamundurën të që për 7 muaj të plota të heqë 42 kg. Për gjithë juve që vuani nga mbi pesha dhe nuk mundeni të dobësoni në mënyra të ndryshme si me palestër, me rezhim ushqimore, me shkurtim të lukthit, me balonën dhe shumë mënyra të tjera, Denisi këtë ja ka arritur vetëm me një rezhim ushqimor dhe me palestër. Dhe ja tek e kemi nëpërmjet linjës së Skype-it. Përshëndetje Denis dhe mirëmëngjesi. Përshëndetje dhe mirëmëngjesi për ju. Ju falenderoj shumë për ftesën. Ush faleminderit për fakt që të shohim kështu nga afër edhe pse nëpërmjet anës virtuele, por që në një me një shpresë që të kemi në të ardhmen edhe në studio, pse jo. Patjetër që po. Shumë faleminderit edhe për ftesën. Është kënaqësi. Denis, më thuaj se kush ishte Denisi i 114 kg-ve dhe kush është ky tani aktualisht? Sa ka ndryshuar jeta yte në këtë rekord të peshës? Sepse tani dukesh mjaft fit, ë? Shumë faleminderit. Atëherë normalisht jeta ime ka ndryshuar rrënjësisht 100% të thuash, si nga stili i jetesës, mënyra të ushqyerit, veshja, krijimi besimit tek vetja ime normalisht, gjë që dikur më ngonte, ndërsa sot jam tu ku jam, besoj që edhe ju e keni ndjekur kur fotot e mia, dhe normalisht që mund të jesh një frymëzim për të gjithë njerëzit, që në një të ardhme çdo kush mund ta nisi një rregjim ushqimor, mund të nisi palestër ose një aktivitet fizik të cili do lloj. Do na shpjegosh të gjitha. Ne kemi edhe ca fotografi që do i kërkoja nga regjia që të na shfaqë më një herë dhe të shohim se si ke qenë dhe si je tani aktualisht. Po më thuaj si arrit ato kilogram të tepërta Denis? Atëherë pesha ime ka qenë ndër vite, nuk është se ishte një peshë që u krijua në një kohë të shkurtër, po thuaj se që fëmijë. Por masën më të madhe fillova ta merja pas moshës 18 vjeç normalisht. Në kohën e Covidit arrita një masë relativisht goxhat e lartë, do më thënë shtova diku tek 16 kg. Do të thënë drejtën nuk po arrija të duroja me as vetën time, për pos problemeve shëndetësore që po mjepte, dhe më ndova që ishte vendimi i duhur për vetën time dhe më duhet ta nisja me pa tjetër një ndryshim tek vetja. Po, e qartë. Pastaj cili ishte momenti kur vendose se duhesh më se strikt ta mbash një dietë dhe ti qasësh ashtu në mënyrë më serioze? Në të ndë drejtën, unë kur e kam nisur këtë rrugtim, ka qenë dhe muaj verë, do më thënë ishim në verë në muaj gusht, ishte koha më e vështirë realisht për të nisur, pasi të gjithë njerëzit me pushime, plazh, jo çdo njeri mund të mbaj dietë në atë lloj kohe, ndërsa unë e nisa realisht atë kohë dhe bëra goxha punë mirë me veten time, më duhet ta bëja pa tjetër, sepse isha kaluar në rangun e obezve, dhe ato obezve që nuk po arrija të lidhja dot as kputët e mia. Wow! Po, kush ka qenë personi frymëzues, ndoshta që të ka shtyrë që ke parë se ja, për shembull, ai është dobësuar, pse mos të dobësohem edhe unë? Më thënë të drejtën, unë e kam nisë disa herë, si çdo njeri ja kupton, mbi 4-5 herë nisja 2-3 ditë dhe e leja. Po pavarësisht edhe doktorin thoshte që duhet patjetër që të dobësohesha. Por unë, domethënë, nuk është se kisha marrë mundimin dhe si shpëtoja që e kam nisë 2-3 herë, nisja dhe leja dhe pastaj duke parë dhe video dhe njerëzve në robot me arritjet e tyre me bëva që dhe unë mund të jem pjesë e këtyre njerëzve të suksesshëm në arritjen e heqjes së kilogramëve. Kupton dhe në moment që nisa tjetër realisht jam treguar strikt dhe në një kohë për 7 muaj unë kam humbur diku tek 42 kg. Do të thënë pesha ime ka qenë 116 kg. Që ishte pesha ime më e madhe që pata arritur unë. Po, Denis, më thuaj, me qënë se ti je dobësuar në mënyrën më të shëndetshme, vetëm me rezhim ushqimor dhe me palestër. Nuk e ke menduar që ti nënshtrosh, për shembol, balonit ose ndërhyjeve kirurgjal, kirurgjal,
kirurgjikale, më falë, për shkurtimin e luktit dhe kështu me radhë. Më thuaj, pse vendose që të fillosh të bësh këtë dietë në mënyrë të shëndetshme, dhe jo në mënyrë më të shpejt, për shembull sikur këto që përmenda para prakisht? Mendova rrugën pak më të gjatë, sepse normalisht në plan ushqimor është më gjatë, të vëndon si rrugë, dhe nuk doja të bëja ndërhyrje, tek vetja ime kupton, sepse fundja Zoti kshu na fali dhe ne me plan ushqimor, jo vetëm unë, por çdo njeri mund t'ja dalë, e kupton, asgjë nuk është e vështirë. Dhe unë nisa me synimin që doja dalë, edhe ja dola, edhe jam kundra kyre operacioneve, kundra ilaçeve, suplementeve, dopsimit, ose edhe këto çajra që qarkullojnë poshtë lartë për treg, ashtu quajtura që ti mund të dopsohesh, po thjesht dëmton veten. Po, mua ty edhe disha të ndërlidhem. Ke përdorur çajra ose joti? Sepse ka shumë çajra që përmendën që pjesët të dopsojnë, të ndihmojnë të humbësh peshë. Mendoj që është thjesht një treg i mashtrues, në thonjta, që gënjen njerëzit, sepse nuk mund të dopsohesh dot me çaj, e kupton? Dikush që dëshiron të çajë, domethënë kam qenë shumë raste, e kupton? Normalisht tani jam kontakt vazhdueshëm me njerëz, si thash normalisht që kjo peshë kam humbur, jam frymëzues për njerëz dhe njerëz të ndryshëm më kontaktojnë si adole dhe ju tregoj pak a shumë rrugën time se si un kam arritur deri këtu sot. Por që dëgjoj pyetje të shpejta, të shpeshta, më shumë domethënë nga qytetarët e Kosovës dhe Maqedonisë, që na të treg qarkullon shumë çaj. Nuk e di se si mund ta besojnë, kur edhe nëse ti mund të lexosh në Google informacione të shpejta që këto lloj produktesh gjithmonë janë dëmtuese për veshkën, mbëlqinë, ka raste të japin dhe aritmi, domethënë rrafje të shpejta të zemrës. Pra unë jam kundra, 100% kundra, kundra çajrave, kundra suplementeve. Je konsultuar ti edhe me ndonjë mjek paraprakisht në kohën kur ke filluar dietën tënde? Kur kam filluar dietën time, unë kam bërë vetëm një analizë, domethënë analizë gjakut përgjithshme për të parë veten time në çfarë gjendje isha. Dhe realisht isha në gjendjen më të keqe të mundshme, normalisht mbi pesha më të sjell që të shkoja deri në atë pikë si yndyrnat e larta, që të vazhduar dhe rritja e kolesterolit, më duhet pa tjetër që të nisja një regjim ushqimor që të stabilizoja domethënë pjesën time. Po, ti gjithashtu ke profile tuat në Instagram dhe Facebook nëse nuk gaboj, me dieta ime, atë që po e shojmë edhe në prapavin tënde. Sa është interesimi i qytetarëve apo i gjithë atyre që të kanë follow në Instagram për të marrë këshilla nga ti? Më thënë të drejtën, kur nuk e prisja që mund të isha një njeri kaq frymëzues për të gjithë qytetarët kudo që ndodhen. Ato janë të shumë në numër, si shqiptarët e Shqipërisë, shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, apo dhe shqiptarët e diasporës. Dhe i falenderoj me shpirt, domethënë, që ata ndjekin këshillat e mia dhe po ashtu ja kanë dalë si puna ime. Po je pra një motiv frymëzues, andaj. Po, vazhdon të bashkëpunosh, jep dieta ti për këta njerëz si duhet të ushqehen që të arrin aty ku ti ke arritur? Me këtë sukses? Po, patjetër gjithmonë këshillat e mia, domethënë, janë drejt ushqimeve, duhet të bësh shumë kujdes me pjesën e ushqimeve normalisht. Gjë më mirë është të konsumojmë në shtëpi ose edhe nëse konsumojmë në restorante, gjë që unë prapë jam kundra, sepse nuk është më pëlqen shumë gatimi që ata ofrojnë. Por gjithmonë në konsumimin e perimeve, zerzavateve, frutave, si dhe produktet e mishit, janë kundra brumrave, normalisht kundra mbëtsirave, gjithmonë në sasit e dura dhe në kohën e dura, jo çdo ditë. Po në këtë periudhë të gjatë kohore, 7 muajshe, cila ka qenë dieta që mendon që të kanë ndihmuar më shumë ti që të biesh në peshë, do na zbulosh? Atëherë unë i hoqja që të gjitha karbohidratet, jo se tani përdor karbohidrate çdo ditë, por atëherë i pataheqme komplet, domethënë pjesën e brumrave nuk e përdorja fare, pjesën e ëmbëlsirave për fare, pijet me gaz nuk i përdor as atëherë dhe as tani, domethënë kam gati 3 vite që nuk i shoh më në sy,
maksimumi uj ose çaj bio, që i themi ne çaj mali, pa sheqer. Po të mungojnë ato ushqimet që i ke ngrënë më herët, i ke konsumuar? Dhe që i ke pasur çdo herë në menin tënde apo në të gjitha shujtat ditore? Në thënë të drejtën, unë sot konsumojnë të gjitha nga pak. Nuk është se arrim me një beshore ushqimore tani që duhet të shof po po sa gram shkoj kjo. E kam kaluar atë lloj stadi, nuk është se marr më pesh apo dhe pije nga pesha, u bëra gati 2 vjet e gjysmë që unë ruaj këtë pesh dhe lëviz 73 deri në 77, 78 kg. Kjo është pesha ime që lëviz më muaj. Lart poshtë. Por, siç të thash, pjesën e pijeve me gaz, unë nuk e dua fare, për vetëm kinda. Nuk i konsumoj fare. Po si është një ditë e zakonshme e Denisit? Zgjohesh në mëngjes, han mëngjesit, shkon në palestër ose? Atëherë, për sa i përket pjesës së fitnessit, palestrës, nuk është se un ushtrohem rregullisht për veten time. Shkoj, por që pasi punoj dhe instruktor jam personal trainer, për veten time maksimumi 3 herë në javë ose ka pas raste që mund të bëj edhe 2 javë pushim, mund të rikthehem prapë. Nuk është se është në fokusin tim që unë të bëj një trup ose të shkoj për bodybuilder, se kupton? E rëndësishme për mua është që unë të mirëmbaj shëndetin tim, të ndihem mirë me veten time. Në çfarëdo lloj eventi, nëse unë të shkoj atje, mund të gjej një fëmijë që mund të bëri mirë, një palë pantallona, sepse më parë kjo pjesë ishte shumë problem për mua. Denis, përgjatë gjithë kohës, dhe më thanë, ke qenë në kërkim të progresit. Do të thotë kjo që ke një karakter të fortë dhe nuk dorëzohesh? Pa tjetër që po, kam një karakter të fort, nëse i vën një synim vetës, them që dua të arrij të gjë e arrij, me pak mund të sport, se normalisht tani çdo gjë nuk është e lehtë, por që unë mendoj që çdo njeri mund t'ja dali, asgjë nuk është e vështirë. Është gjëja më e mirë të dobësohesh shëndetshëm, si puna ime, unë jam tu sot, jam në gjendjen më të mirë time, nga ana shëndetësore, por dhe nga ana fizike. Po, ke klientët e tu të rregullt tani si funksionon? Atëherë nuk kam shumë njerëz, do të thonë që i ndjek. Marrin këshillat e mia rregullisht. Ndjehem krenar për atë që ofroj. Pasi dhe shumë njerëz puna ime. Dikur unë frymëzoja nga të tjerët, sot të tjerët frymëzohen nga unë dhe ata që unë ndihmoj sot ka një grup tjetër që frymëzohen tek ata. E kupton, kjo që është e ndërlidhur me njëra tjetrën dhe realisht ndihem shumë krenar si për veten time, po ashtu edhe për ndihmën që ofroj për gjithë njerëzit. Po. Sa pastaj ata ndahen të kënaqur dhe cili është maksimumi i kilogramëve të hequra nga to? Do na përmendësh ndonjërin nga klientët? Po, unë kam rastin e një djali këtu në Tiranë. Ai për 9 muaj ka humbur diku tek 46 kg pa aktivitet fizik. Djalin punon në një servis në Tiranë, në servis telefonash. Pra aktiviteti fizik i tij është nga shtëpia tek dyqani, në moment që futet dyqan gjithkohës ai është ulur tek servisi normalisht, sepse punon aty dhe pjesën tjetër të ditës e kalon aty nga ora 7 deri te darkës ai mbi ditën. Dhe pastaj po ashtu ikën në shtëpi normalisht sepse është familjar dhe aktiviteti i tij është shumë i minimizuar. Ecet janë shumë të vogla, por gjë që ai arriti t'ia dalë vetëm me regjimin ushqimor. Sakt. E dim që brumrat janë ushqime që më shumë ti mund të shtojnë në peshë. Përveç brumave e ke vërejtur, Denis, se cili ka qenë ushqime që t'ka ndihmuar më shumë që t'shtosh në peshë? Dhe që i ke ikur totalisht tani? Ushqimet do më thonë që mua më shtuan më shumë në peshë, ka qenë pjesa e produkteve si ëmbëlsirat, e kupton pjesa e çokoladave, gjë që unë i konsumoja çdo ditë, normalisht që ku je i shëndetshëm, justifikoj vetën sa duash, ju bon haj, ju bon saj, për në fund ditës, fshë disa çokoladë, hanë qefta, se dhe njerëzit nuk e dinë. Po, dhe cili do t'ishte mesazhi jo, Denis, për gjithë ata që dëshirojnë të humbin peshë, por që nuk i rezistoj shumë ushqimeve, sepse ka persona që nuk mund t'i ndajnë brumrave, mbëlsirave dhe kështu në radhë. Në bazë të eksperiencës time personale, gjëja më vështirë është 21 ditë.
Nga dita parë deri ditën 7 unë kam kaluar shumë lehtë personalisht dhe nga dita 7 deri ditën 21 kam pas atë luftën me veten që unë doja dal. Sepse gjithkohës kërkoja vetëm të haja ushqime, e kupton, sepse normalisht isha në një deficit kalorish, nuk konsumoja më brumra, nuk konsumoja më ëmbëlsira, por mendoj që çdo njeri duhet marrë pak frymëzim dhe tek vetja dhe tek njerëzit që e motivojnë, që kanë bërë arritje të suksesshme, në këtë rast si puna ime, vetëm me plane ushqimore, jo me ilaçe, jo me suplemente dopsimi, apo pilula të cilat që argullojnë në përtreg, t'i futen këti plani ushqimor, edhe të sigur që brenda muajt ato do marrin rezultate të suksesshme, gjë e cila që do t'i japi shtys të vazhdoj edhe për pjesën tjetër të mbetur të kilograme, pasi kështu ka qenë dhe për mua, sepse edhe unë muajnë e parë humba gati 15 kg, gjë që më dha shtys të vazhdoja për para, sepse mendova që... Ke parë nga fillimi, dhe më thanë. Pa tjetër, muaj parë është muaj, dhe më thënë që të jep atë rezultatin më të madhë, dhe është shtysa më madhe për çdo individ. Nëse ti muajnë e parë, e ishë një sasi të konsiderush me kilogramës, normalisht që për ty është një shtysa madhe që të vazhdojsh për më tejet dhe të arrisë fillimin të në që ti ke. Po. Edhe pas gjithë kësaj, gjithë këtij angazhimi në fakt për shëndetin tënd, sepse është angazhim realisht, duke ditur që ke një rezhim tjetër ushqimor tani dhe nuk mund të hash gjëra që i ke ngrën çdo herë më herat. Denis, më thuaj se sa është e vështirë që ti përbahesh, sepse mendon ndonjëherë që mund t'i rikthehesh prapë atyre kilogramave, ajo më intereson. Kur mendoj pjesën e kilogramëve, sa kam qënë, dhe kur i shoh videot e mia ose fotot e mia, që ditë me veten time, them se e kisha lënë veten në këtë gjendje, e kupton? Regjia, ndërkohë, ma hipni dhe... pastër Denisin ta shohim, se si duket tani, pa fotografi. Pa tjetër, dhe... Po. Kur shoh veten, do më thënë atë lloj mase që isha, realisht trembem, dhe po trembem shumë. Dhe tani, sa herë që peshohet, i friksohet dhe peshohet se më po më s'ka marrë në kilogram, e kupton? Sepse normalisht për jeshtë ndeshëm e vua shumë pjesën e kilogramëve. Sepse dikur për mua ishte një ëndër që du dopsoj, ose ta shikja një herë veten dopët, pasi unë këtë peshë që kam sot, mund të kem pasur në moshën 13-14 vjeç, që kur isha fëmijë. Je i kënaqur tani me veten? Dëshiron ende të dobësohesh ose jo? Nuk është se dëshiroj më të dobësohem, me thënë të drejtën. Mendoj që jam shumë mirë, ndihem shumë mirë realisht, edhe pjesën e këtyre griprave, unë e kaloj shumë kollaj, nuk është se e kaloj më si dikur, kur isha një mirë i obes, sepse realisht kam qenë obes për gjatësinë që jam, dhe peshën që kisha, dhe gripi më mundon të shumë një virus tine dhe unë direkt më kapte ose temperatura, dhe më thënë dhe më puste direkt në pak fjaj. Dërsa ta një e kaloj shumë shëndet. Një imunitet më fort tani. Pa tjetër që po, pasi dhe u shqem shëndet. Natyrisht. Denis, unë të falemderoj jashtëzakonisht shumë që ndave kohë dhe u bërë pjesë e ritmi ditës për të parë kështu në mënyrë virtuele, por që na dhe informacionet e nevojshme dhe këshillat që mund t'i marrin çdo person që ka kilogram të tepërta në fakt dhe është rikthyer pastaj edhe në obezitet ashtu siç ke qenë ti. Të falemderoj jashtëzakonisht shumë dhe vërtet je një motiv për gjithë të rinjët. Shumë faleminderit dhe ju për ftesën, të premtoj që së shpejti do vi live në studion tuaj. Për këtë që ti jeshe sigurt. Shumë faleminderit, të mirëpreshim atëherë me kënaqësi për të na dhënë edhe më tepër këshilla. Doja të thoj edhe diçka të fundit, ju uroj të gjithë shqiptarëve për muajin Ramazan, agjërim sa më të lehtë dhe të mbar. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit Denis dhe miropafshim duke të uruar një ditë të mbar. Sepse e di që sa po keni filluar tani ditën, keni angazhimet tuaja, por që duke na premtuar që do jeni edhe në studio për të na dhënë edhe më tepër këshilla për gjithë qytetarët e Maqedonisë, sepse të ndjekim në Instagram. Patjetër që po, patjetër, shumë faleminderit. Mirupafshim. Mirupafshim.